Nisë <gazetar> me tëftuar i ndonë dhe biseda kishtë nisë në lidhje me projektin e fundi që i ka realizuar, a i është Roland Qafoku, gazetar, po tani më dhe shkrimtar? Studiues. Jo, studiues. Shkrimtari bërë romane, në fakt, ose shkrues, më dhe në researcher, dhe më dhe në studiues, kjo është më, më e mirë. Me ca pash profesor, doktor Artan Fuga në parethenin e këti libri ju jo ishte drejtuar si gazetari dhe studiues, si këshu që dhe në pëmbajnë, do shtë atitrit që a i ka vendosë. Ja, kjo është korrekt. Kjo është korekt. Mirë më në gjezë dhe falem në rëqenë në nësitë. Mirë më në gjezë dhe falem Kënajësit ju kemi në studio për të folur në fakt për pikërisht këtë liber. Jemi në 100 qindë vjetori në mardhani të Shqipëris me Amerikën dhe sigurisht vendosje në mardhani diplomatike, kështu që meriton dhe një vëmëndje të veçantë pikërisht trajtimi i kësaj teme, edhe me studiuesin Roland Qafoku i cili ka sjell pikërisht në jetë këtë liber. Një liber i cili mba në titullin Ambasadorët Amerikanë në Shqipëri nga viti 1922 dheri në 2022 në këto 100 qindë vjetë historie. Si lindi dëshira për ta shkruar këtë libër? Po nuk është se një moment saktuar dhe në thash po tani nisa, po mua më është feksur ideja ku kam qenë në Shtetë të Bashkurat Amerikës, uh, e thash dhe në promovim me kam shkruar dhe në libër ku kam vizituar Muzeu në Emigracionë në Ellis Island në New York. Uh, atje dheri 17, në vitet 70 7 vjetë, prit e shin emigrantët, Sa po jo jam futur në portën e madhe të muzeut, fotografia falim, fotografia murale prezentuse, uh, ishte grua shqiptare, e ken, bile keni aty mund të tregosh. E para, të kërgosh, fotoja e para, më të të bërë. Grua shqiptare, uh, grua shqiptare ardhë nga Italia 1905. Êshtë uh, me të vërtet është një vepër arti... Me uh, kostumin tradicional. Uh, ajo, ja, ajo, foto. Ajo mund të ishe stërgjushja ime, mund të ishe stërgjushja jote, mund të ishe stërgjushja jote, të mund të ishe stërgjushja ajo, të Uh, është një foto për mua e jazakoshme dhe të regon zanafil në historisë së mardheneve Shqipëri-Amerikë një mënyrë simbolike tjetër. Uh, ndërko, gjithë mënë më trishte uh, shumë historia Amerikës, është uh, një nga historit më të veçanda të, të, të një kombi në, në botë, një shteti më sakë, sepse ati janë gjitha kombësit, por më bukra ajoj që më interesonë më shumë, dhe është mardhënje e shtetë bashkore të Amerikës me Shqipërinë. Gjithmon, pjusja vetër, ore, pëse ne i duham ka shumë Amerikanë, pëse i duham ka shumë Amerikanë, a kishë në një rësujet veçantë, pëse këta ambasadorë që vinte ne, ne gjithmon i, i trajtojmë si yje, përse ata bjenë dashuri me Shqiprinë dhe ata sa ikin nga nga vëndu ynë, pra sa më barojnë misionën diplomatik, ata flasën me superlativa dhe... Dhe cila është përgjigja? Dhe përthoj se gjithë shkruajnë që unë është dëshurime atë vëndë dhe përthuaj si se gjitha mësadorës e të mos ata para vitë në vjetë, kanë shkoj të kujtimit e të tyre. Gjithë kanë rëndë dashurim në Shqipërinë. Shikojnë i gjithë kërë flasin basi ikin, se, se të shfar fjales të zgjedhura, uh, imajnë, është një mësadorë... Po si pas studimeve dimeve të uaj është kjo dashurimes... Uh... Ti e do përgjyqen palet zuar uh, librin të një? <laughs> jo, unë do përpichem që ta, ta theme për... disa fjalë. Në ratë ne i duham Amerikën, si, si shtetë, si komë, sepse është i vetëmi komë në botë që ne në ka, uh, ka dhënë dy gjerat të më dha, që ne kemi dy shtete sot, Shqipërin dhe Kosovën, dy shtete me Shqiptarë në Balkani për endimor, këte kemi falë shtetë dhe bashkëmërët Amerikës. Thomas Woodrow Wilson në imi në që dhe nëntëmë dhjetën, uh, dhe aji prezidenti shtetë Amerikës nuk e ka marë kurat rëndësi për ne Shqiptarët, po ishte aji që ne në bëri me shtetë. Uh, me vërtet kemi 28 në torën e vidit 2012, por në Në vitin 1919 Shqipria nuk eksistohen të farë, nuk ishte shtetë Shqipria, ishte bërë projekti edhe fuqit e më dha të Evropës, e këshindarë Shqiprin, Jugoslavia në veri, Grishia në jug, dhe Italia, Vlorën dhe Sazanin. Dhe, dhe ne nuk eksistohen Kë një. Ky njëri, ky president, duke pasur mbi bazë platformën e ti të vetëvendosjes, se fjallë e vetë sot që është në Kosovë, e emri një partije, në fakt është e herëshme dhe është modeli se si kome vendosin vetë, por dhe me Ate që kanë bërë shqiptarët Amerikës, e duhet të theksoj këtë shqiptarët Amerikës ka një rol të jazakonshëm, dhe jo më kote njësa me atë uh, gruan në muzeu në Ellis Island, uh, a i vendosi vetëm, jo, kjo të bëtë shtetë. Pse duhet të atësëptonë ju këtë shtetë, dhe ne... Po kjo... se përse... përse... një e i me këtë shtetë? Pse... Si... Përse një president i shtetëve të bashkuarat Amerikës duhet kishte uh, fokus në një shtetit shumë të vogël në përse... një artë madhe. Sepse platforma e ti për vetë vendosin, ishte pikër shë komet dhe shtetet, dhe popi duhet vendosin vetë. E para, e dyta, lobi shqiptarve të, të Amerikës i ishte një mënyrë të tilë, që mësarrojmë që Fanoli e kështë takuar vetë dy herë presidentin Wilson. Dhe uh, ishte e jazakonshme në atë ko, që takoj presidentin e shtetë bashkohet Amerikës dhe ti thoshe shko, ti do shkoshme Paris, po është i të shëshe kardinale ati e me poplin më të vjetër në, në botë. Sigurisht a i komunikoj dhe me këshiltarë dhe vetë, pati, pa pati dhe studime të mirë për shqiptarë dhe rezultoja shumë si, si që kështë thënë fanoli, jo si që thoshin dhe e gjenin, dhe e gjenin, Jugoslavë, se gjithë shtetet atje kishin profesionës të tyre, grekët, italianët, Se jo edhe anglezët, edhe i gjermanët. Dhe, dhe ju unë un dje vetëm, por arriti dhe të triumfoj. Dhe kjo është e azakonshme. Dhe e dyta borë gjimadhë që i kemi në Amerikës, shtetin e Kosovës që të gjithë dhe ju që më të rinë se mua, e dini se nga kush e kemi, e kemi vetëm nga shtetë vëshkuat e Amerikës. Nuk e kemi në Evropa, jo. E kemi vetëm nga Shëbaja. Dhe kjo di është më. Kjo njali një, jo thjesht një simpati, por ne kemi një shtetë që në ambronë. Dhe gjithë më në edhe në 52 vite pa mardhene diplomatike, Befas në vitin 1991 janë bërë dy sëndaje, do dhe ne kishim 52 vite pa mardhënje me shtetë bashkëmarët e mërikës në regjimin e në Verogjës, dhe sëndajet e vitit 1991 i nëndzirin për sëri pop, një nga popit më pro-amerikanë pro në botë. Tani, tu ka një problem, se nuk është ka që e thjesht kjo. Ndërkoj që regjimin e në Verogjës e trajton dhe shtetë bashkëmarët e mërikës e armiku në më në botë. Regjimi, zurtarisht, e trajton dhe gjandari botës, armiku nëmër një në botë, dhe popull, populli bef, befas në nëthin ishin i dalë nga kërëgjim, rezultante që ishim, ishim pro-amerikanë. Pra kë, kjo është abitshme. Dhe rolin në liber, unë pikë vështrimi im është, sigurisht që kjo liber është edhe historiku i marrë dhe nëve Shqipëri Amerikë, uh, por pikë vështrimi im është në përmjet atyre që kanë drejtuar ambasadën tonë Amerikane. Uh, unë do doja të thosha ditë shka, si do mësë për uh, ata të filimit, Ne po ju shumë interes dhe nuk po ju ndërpresi. Në, në, në 1922 shumë, ju e shfaqet në ekran, a i ishtë dokumenti, a dokumenti që e shfaqet në ekran, që sekretari shtetit Charles Evan Hughes, nuk e di nëse është mundur i gjia, ja, ja delegoj komisioneri diplomatit, jo, është një dokument, i vetëmi dokument të, të ato që kam dërguar unë. Tek fotot që kemi, është një dokument që me një herë regjia, sa po të gjem, oh, e uh, të regojmë në ekran, ja, japim 28 korik, një mjënë në qëtë kjo është dokumenti bazë, prandaj data e vedosis ja, më rëdhëneve është kjo, 28 korik, një mjënë uh, ja dha Max Velblek, që do të apra notën në Ministrin e Jashme dhe Kriministrit Gjaferypi. Gjaferypi ishte edhe Kriministrit dhe Ministrit Jashme, dhe kjo është, dhe kjo është nota zrëtare. Uh, Maxwell Blake ishte uh, në 1922 uh, u emërua komisioner i shtetë të bashkëmet Amerikës, pra ky është diplomati pari që shtetë të bashkëmet Amerikës ka ndërguar në, në Shqipëri, nuk ishte titull në ambasador, nuk ishte titull tjetë, për ishte komisioner, I ishte konsul në Tangier të Marokut uh, dhe nga ndërje e solën në, në, në Shqipëri. Ky bëri një vizit, ky bëri një, një inkursion në, në, në shumë vise në Shqipëri është mrekulluar dhe randashurin me Shqipërinë. Shkoj në Korç, që në edhe një kërë qëtet i shqiptarëve të Amerikës, dhe mori shpi, tha me qera, dhe më thënë, po të i thënë, ta ke falas, që këta njërës, tha. Dolin balkon, shikon dhe qëtetin, aty ishin grubunuar njërës dhe thërisin roft Amerika. Kjo, tha, si ka mundësi, kjo zdi në azje për Shqipëri. Dhe hartoj një, shkoj pasaj në Gjirokastrë, në, në disa qëtetin, në Tiranë, po, në Durës, dhe Hartoj një, një raport për 10 faqes për Departamentin e Shtetit, një raport i ja zakonshë, të jazakon shumë, që edhe sot amasadorët dhe të kishin zili, dhe dhe me të dhëna për Shqipërin, dhe dhe si ato që kemi ne në Wikipedia ose në cia Factbook, që ka raport për Shqipërin, popusia, natyra, budimet natyrorit, gjitha, dhe ishte entuziasmuar, si e kemi le në këtë shtetë kajtë pasdore, shkruante Maxwell Blake. Tjetër një gjë shumë e veçanë që bëri Blake ishte që Tirana akoma atere ishe shpalu qytet, për ishte i përkosh. Dhe unë mendoj që ambasadën, ne duhet a kemi legatën, duhet a kemi në Tiranë. Të gjitha legatët në të kohë ishe në durë, sepse kështë qënë për para durë si kryë qytet. Dhe lërkë e këti, dhe më dhe e bërë këtë. Në 1975, më pas, shtetë bashkuarët Amerikës, uh, solën të, uh, të parin minister, që ne sot i, i qëve më ambasadorë, uh, që sepse në atë ko, ne duhet dhe duhet kuptojmë që kishin edhe ambasada legata që në të kohë ishte e, e vogël, po edhe titut ishin ndryshe e, nga, nga të që, që sot, ne i themi ambasador. Ulusis Grand Smith është i pari minister ë, që shtetë bëshkojët Amerikës e dërgojë në Tiranë, nëse është mundur mund të ashtë faqit, dhe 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 a i që që vëtë diplomati i dytë, jo i dyti, i dyti, ë, dhe veçanda këti që është i pari është që Ky ishte nipi presidentit të shtetit bashkuarit Amerikës. Do me thënë, shtetit bashkuarit Amerikës dërgonde nipi në presidentit të tu. Kjo do të kështë e një lidhje të ashtë zakonshme, në dushë do të ishte e këtu. Do me Grant ishe një nga president më të uh, një më të famshëm, sepse përse kështë e këndhe komandanti i Unionit, ky uh, këndroj në detyr 2 vjetë, e veçanda ishte që ato kështë ne i thimi Saraj, sot ajo godina ty, ajo ishte legata e para Amerikane. Ajo ishte legata e para Amerikane. E sugjeruan ata që drejtorin, ata që më vonu që atë Harry Fultz, dhe më vonë erdhi dhe harri fuls këtu dhe ata sugjeruan gjetëm një një godinë shumë interesante. Muan vjen shumë për ta, in... për ta shkëputur pak historinë se shumë e bukur, por unë doja të të dija uh, ku ju desh të hulumtonit, ku uh, kush ku ishin burimet secilat ju dhanë ju dhanë informacion. Baza baza të gjitha burimeve të këtij libri është arkivat e departamentit të shtetit. Fakti është që ato janë bërë edhe të hapura, por sigurisht studiosit kanë kanë ato teknikat e tyre. Dhe, vështri, dhe sidomos pikë vështrimi, thashe shumë i nësishem, e Kongresit, Arkivi i Shtetit, Arkivi i Minisisi Ashmej, që për mu është një, një ocean, po thuaj se si i paprekur dhe i falenderoj shumë ata njerës që punojnë atje, jam shumë i njohës për vërën në dispozicion të, të materialeve. Arkivi im personal, librat që ambasadorë kanë shkruar, dhe disa për një pjesë të tyre dhe intervjisa që unë ka marrë me pasardhës, me të afrë, me personajët të ndryshëm që kanë janë marrë me jetët e tyre apo dhe kanë studuar jetët e tyre, i kanë intervistuar një pjesë, një pjesë nuk rronin. Çfarë ju nuk... surprizoi më shumë në gjitha studimet që ju realizuat për të në jetë këtë libër? Po, uh, është në... një fakt historik që ju do të përmendni ku ma... me diqka. me po, unë do të përmend me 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 shpejtësi. Është jo nuk e keni ditur, po kur e zbuluat ju. Ja, ja surprizojn. po e them. Në 1925-ën ishte Ulusis Grant Smith sa po Tirana u shpall kryeshtet shpal, i përhershëm. Në 25 në u shpall i përhershëm dhe vendos në kushtetut. Mm uh -hmm. -huh. Kongresi Amerikan dhe vendos 60.000 dollar të ndërtoj godinën. Pra Kongresi ajo, Amerikan u Po po. Godinën që është sot. Ajo është godina e parë që shteti amerikan ka ndërtuar jashtë shteteve të Bashkuara të Amerikës për ambasad. Nuk oh. kishte, i kishte gjitha me qera. Wow. Do të thonë Do thonë ju pse Shqipëria? Sigurisht ajo bëhet mbi bazë një ligji e, e, e tira, të të tjera. Por sigurisht aty ka diçka, është vizioni. Ata mund ta bënin në Londër, ata mund ta bënin në Paris, ata mund ta bënin edhe në Pekin, ë, për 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 arsye të, të ndryshme. Por në Shqipërinë e vogël që kishte vetëm pak vjet shtet pavarësi, do të thënë është Shqie... Sa banor kishte Shqipëria në atë periudhë? Tirana kishte kur vendosen marrëdhënë 20000 banor. Wow. Do të thotë se ka një lagje sa. Shqipëria kishte jo më shumë se jo më shumë se 500-600000 banor. Jo më shumë. Wow. Shqipëria, shteti shqiptar u përrua në 1930-ën, në 27 në torë 1930 Pra 5 vite për të ndërtuar. Pra 5 vite dhe ndërtuar në zënë si të Harit Fulc, uh, ingjineri projektus, a i arkitekti, që ka ndërtuar ishin dy atë, apo njëri si do mos njeri nga ata, është i njëti që ka dërtuar, që ka projektuar zyrë në valit presidentit të shtetë bashkuarët të Amerikës. Pra, wow. është... i kështë dhe, dhe një rëndësi po edhe... Po jo më, edhe godina, ne, kërë e shikojmë, godinën, jo, jo mure, se ne zagonit që kalojmë aty e jo shikojmë vetë mure. Muret, po. Po të shikojmë me, me vëmëndje brëndsi, godina, pa. jo, do dhe është, është e jazakonshme. Një vej në vete. Kur për një... rrua, ja do të them dhe këta, se më thejtë që pa. cilët e, kërë ndodhi, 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 e ndodhi, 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 që gazetari, New York Times e kështë dërguar gazetari të mbulon të i New York Times. Didhën tjetën faqen e parë. Në 1930. Në 1930. Wow. Faqin e parë, shkruante, kjo është njëjarja më piktoreske në Balkan. <laughs> Do dhe dhe u dashruaj shumë Herman Berenstein, ministri i shtetë për shkohet Amerikës, sa uh, pak muaj më, më pas, martoj vajzën në cërmoni po ashtë mundane në borin e ambasadës. Ore, këta njërës u të shmëndër me Shqiprinë, ore, një vëndi bukur, e donin gjithë në të gjitha, bukur. Zotë i Qafoku, të gjitha këto uh, uh, tregime, uh, histori të vërteta që ju përna tregoni në studio, janë në këtë liber? Pa tjetër që janë, në liber për po them, nuk mund të rria unë për i Nëse një dhe, një dhe përës, ju dashuruat, ta, ta themë këtë, nëse dhe ju dashuruat me këtë histori, unë po të jemi sinqert, librin e keni në dispozicion, ku mund të gjenë si fillim, si liber? Po, është libri është bëtuar nga shpje bëtuse Onufit, që bëtusin Bujar uh, Hudri unë e falenderoj shumë, një bëtus shumë serioz, e kam një bashkëmunin shumë të mirë me të, ka një librarinë në rrugën mësë mëshyri, dhe librarinë të tjera... Online? Si... online? Jo, online, online jo, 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 jo okay, fizikisht. dhe Adrioni, Tirana Times, të, të librarit në më të, librarit të rësishme. Në librarit kërësore të, të Shqipëris. Dhe një vetët fundit kam unë, Zoti Qafoku. Oh? Tani që e keni shkruar këtë libre, da shërëni më shumë Amerikën? Uh, unë e të për herë Amerikën, për të njët e të rësirët cilat thash, uh, ne nuk kemi një shtetë uh, tjetër at, uh, me, me këtë që na ka bërë shtetë të bëshkëpët Amerikës. Uh, Sa do ne ta duham Greqin, Italin, Jugoslavin, dikur, për shkak se ishte Kosova, apo dhe sot Majqedonin, Malinezi, Serbit, që far do mardhenesht ne të kemi atë që ka bërë shtetë të bëshkëpët. Të gjithë rëfëshinjët përthuaj se na kanë grënë në n Shtetet Bashkuara të Amerikës jo vetëm nuk ka nuk na ka kafshuar asnjëherë, por ne na ka bërë me shtet. Kështu Bështetje që ne për mua domethënë është një është një gjë e jashtëzakonshme ajo që që na ajo mbështetje dhe ajo që na ka dhënë shtetëve shkuratë. Pra nda i këti celebrimi po i e një rëndësi e veçante dhe nga ana e Shqipëris në, në 100 qindë vjetorin e pikërisht vendosjeve të mardënje dhe diplomatike mes shtetëve për të Amerikës dhe Shqipëris. Êshtë Ane... një ndër të pakta të biseda në studio që do doja të zgjaste dhe një gjysar shtjetë. <laughs> po Se historia është gjithmo shumë, shumë e bukur për zbuluar fakte, fakte të cilat mund të zbuloni në përmjet libri shkruar nga gazetari studiu publicisti dhe analisti Roland Qafoku. Falem shumë që i shumë shumë falem dhe i shumë falem dhe Falemderit. Ne në ndërkomi i dashur e keni mbyllur edhe programin për ditën e sot me por nesër do të rritakohemi si gjithmonë në të njëtën orë. Takohemi nesër në orën 7. Ćau, ćau. Ćau, ćau, shimi nesër.